Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka hedhur akuza të forta lidhur me vrasjen e Gilmando Danit në Rinas, ngjarje e ndodhur në fund të vitit kaluar. Ai deklaroi sot se ngjarja është e lidhur drejt për drejt me struktura shtetërore dhe me kryeministrin Edi Rama. Ky është shembulli më i fundit. Nuk ekziston në realitet zyra Agasi. A mund ta imagjinoni ju një kryeministër që ka në varësi policinë, ushtrinë, shishin, të mbajë një zyrë krimi ku të therras ministrat, të thirrën gjykatësit, të organizohen vrasje në sheshe? U shpreh Berisha. Duke ju referuar konkretisht atentatit në Rinas, Berisha deklaroi se vrasja është kryer nga strukturat e policisë. Siç ishte ajo e Rinasit, ai u vra nga komando të policisë, e vrau Ergys Agasi, e vrau Edi Rama, u shpreh Berisha. Sipas tij është e papranueshme që një kryeministër të ushtrojë pushtetin në këtë mënyrë. A mundet një kryeministër, njeri i ligjit, i fuqisë ekzekutive, të mbajë një zyrë krimi dhe të jetë nga njëra anë të paraqitet përpara qytetarëve dhe nga ana tjetër të vesh rrobat e Ergys Agasit dhe të bëjë akte që bën ligjin? Pyet Berisha. Ky i fundit ngre gjithashtu akuza për përfitime financiare personale. Ai ka përvetësuar për familjen e tij miliona euro. Ky është një aspekt, deklaroi ish-kryeministri. Në vijim, kryedemokrati e cilësoi si përçmim ndaj qytetarëve faktin që sipas tij një njëjti person kishte në dorë edhe emërimin dhe shkarkimin e ministrave. Tjetri më i paimagjinueshmi është njeriu që i bënte këto, bënte vrasje, shkarkonte dhe emëronte ministra. Nuk mund të ketë përçmim më të madh për shqiptarët, përfundoi Berisha.